të nderuar shikues, përshëndetje nga emisioni të Kuzhina Shqiptare, emisione këto përmes të cilave ne sillim mënyrën se si përgatitet një specialitet shqiptar ose diçka që tek shqiptarët hahet më së shumti. E tashmë si qeni mësuar, ne në studio kemi të ftuar gjithmonë një nga kuzhinierët më të njohur të Kosovës, e sonte pikrisht për të përgatitur një nga specialitetet që hahet më së shumti ndër shqiptar, me mua do të jetë zotri Petrit Gjemollari. Edhe njerë, faleminderit për të katërtën herë që pranove të gatuash edhe sonte një specialitet për gjithë mysafirët, për gjithë ndjekësit e këti emisioni. Edhe unë ju faleminderit juve, mirë se keni ardhur, në emën të drejtorave të restoranit Luxori, edhe në emën tim personal, që ju po na vizitoni dhe po na nderoni, respektoni kështu. Gjitha specialitetet më të njohura shqiptare bashkë me kuzhinierin më të mirë në Kosovë, i cili punon pikrisht për këtë restorant. Zoti Petrit, pa unë burkona, të rëgoj çka do të përgatisim sonte. Sonte do të përgatitim një specialitet kështu me traditë shqiptare, pasha qote, që dhe përgatitit në përtan Kosovën, ndoshta edhe në Shqipëri, po gjitha trojet shqiptare, pasha qote. Nga vetë fjala, e dim që do të ketë mish. Pa, ashtu pra, mish do të ketë, qep, makdonus, mëlmesat të ndryshme, pastaj do të fërgohet në mil, në buk të bluar, pra në prezle, dhe në ves, shtu do të bëhet përgatitje. E sa do të zgjas? Do të zgjas dikur rreth, përgatitja është 15-20 minuta, edhe pjekja do tjetë t'i kurë 10 minuta, kështu 25 minuta pra fërsisht do tjetë. Atëherë, në ndishi të dashu shikues, mësoni si përgatitet, ta përgatisni edhe ju për tavolinën tuaj. Nëse jo për mysafir, atëherë përgatiteni për vete dhe shijoni diçka të mirë nga shijet shqiptare. Atëherë ne pa unë për ko... Filloj me përgatitje. Okej. Okay. Marim mish, 1 kg. Pa. Tash, si sim krype. Shtoj mjell. Shtoj mjell. Dy luk. Po tash, fillojmë ta përzim. Unë kam ndjekur këshillën tënde, zoti Petrit, kësaj radhe në kuzhinën tuaj kam kapur flokët. Kështu që pa problem ta keni. Nuk shtojmë asgjë tjetër pos miellit në. Tash për momentin mishi, krypa dhe mielli. Duhet të punohet mirë kjo, duhet të shtypet mirë. Dikur 5 minuta, 5 deri në 7 minuta. Pasi që është 1 kg, po të jetë më shumë mish, atëherë duhet një kohë më gjatë. Pra kjo, pasi që është 1 kg, atëherë është dikur 5 minuta duhet të kjo të shtypet mirë. Mirë, nëse po përgatisim me 1 kg mish, atëherë për sa persona jemi duke gatuar? Kjo është për 4 persona. Për 4 persona. Dhe më thënë, porcioni është për 250 gram për person. Pa. Si që kemi thënë edhe në emisione tjera të dashur shikues, e si që jeni mësuar edhe vetë, shqiptarët janë të apasionuar pas mishit. Apo jo? Ashtu, ashtu. Po së patë e mishë në avullinë s'ka drekë. Nuk ka drekë, nuk ka darkë, ashtu. Ne shqiptarë, sidomos jemi adhurues të mishit. Na pa mish. Unë personalisht pa mish nuk di as me punu. Nuk di as me përgatit. Kjo ndodh vetëm Kosovë. Në trojë shqiptare. Tashmë në shtetet më të avancuara si Kosova, kanë filluar t'i largohen pak të mishit të kuq. Ashtu. Mirë po ne imbetemi besnik këshies e mishit, nuk e ndrojmë asgjë. Pas kjo është kjoti, ta është këtu, i shtojmë... Veget. Veget. I shtojmë biberzi. Biberisi.
Marim një qep. Ka larve? Jo, nuk ka nevoj. Kepa duhet të grijet sa ma himp, copa të vogla. Atër, pos elementeve, në fakt, produkteve që përmendëm për ju të dashur shikues, perimeve mishit, ju duhet edhe një thik e mpret. Duhet të thika shumë e mpret, dhe kështu duhet të grijet kjo. E pa, gati është. Që pa e këtejmë vendin e vetë. Kjo i shtohet. Marim pak McDonald's. Dhe pa dhe këto qoftet, nuk bënd të jenë pa McDonald's. Pse i ndron shije? Normal. I jep shije të mirë. Edhe kjo është gati. Pas e marim edhe këto edhe njerë. Dikur edhe 5 minuta prap kjo duhet të përzihet. Me sa di unë, pasha qoftet janë të njohura edhe në Turqi. Përgatitet edhe në Turqi, po prap atje përgatitet me oriz. Me oriz. Dërsa tek ne këtu nuk i shtojmë oriz. Që sa kohë e përgatit një këto ushqim? Unë këtë ushqim, këto qoftet i përgatiti dikurat 25 vjetë. Nuk ka ndryshuar asgjë në përgatitje? Nuk ka. Është me recepti njëjtë është. Pa. E po ashtu pa dyshim edhe në restorantin tuaj, zoti Petrit, kërkohet mjaft, apo jo? Kërkohet edhe kjo përdoret shumë të na. Kjo përdoret e na edhe në përbarsma, në përahengjet të ndryshme. Apo? Pa. Jo vetëm ju të dashu shikues mësoni shumë gjera treja në këta emision, jam pikrisht edhe una jo që mësoj gjithë qka. E në fund të ciklit e emisioneve, besoj që do dalë një kuzhinjere mjaft e mire, një ditë do të përgatis edhe për ju, zoti Petrit. Kam knacionet ju vizitoj juve dikun ku përgatitni. Tash, brumi është i gatshëm, dhe tash përgatitën këto qoftet. Në qëfar forme? Formë trumbullak. Dikurat 50 gram dhe tjetë copa. Të thotë, mërë sasit mishit, sa e ka plan bajdorës? Po, une sekunisht e di, dhe më thënë, prej dorës, dhe më thënë, sa duhet të jetë. Për të dukur të aman shqiptar, kush një shqiptar, unë luta zotin Petrit ljargon të ato dorezat. Shqiptarët përgatisin me dorë, pra ndaj kanë shije shumë të mirë gatimet shqiptare. E, qoftet jënë gati, tash. Ja, edhe si duken qoftet. Para procedurës përfundimtare, nëse duhet për afroj edhe të kamera. Tash i marim 4 koka ves. Tundim vezët. Po, tundim vezët. Duke qenë se punoni në njën nga restorantet më të njohura në Kosovë. Po. Edhe që ka fluks të matë të vizitorve në tërkomtar. A e kanë provuar këtë specialitet ata? Si zakonisht, po. Këto edhe këtë specialitet e kemi njerë në javë për misafirë të regullë që i kemi, njerë në javë. Mirë po, këtë specialitet, këtu pasha qoftit, na i përgatitim edhe për darsma, për ahengje të ndryshme. Darsma se zakonisht kemi mja, dhe këto i përgatitim edhe për darsma. Po, gjithësësi më më intereson, përshtypja e tuajve për këtë tradicionalitet? Shumë, shumë kanë dëshirë mja nga këto qoftit. To, kur t'i hajnë, kinaqën e ta. Ndërkomtarët, Gjermantë, jenë francesë, Zvicranë,
italian, kemi mysafir prej ketë Evropë këtu. Po. Edhe shumë i kanë qef këtu mjavë. Zakonisht i kanë provu edhe i hajnë shumë. Unë jam e bindur që shikues nderuar që ndodheni në Turqi, padyshim i keni provuar në mënyrën tuaj të përgatitjes, ne ua preferon ta provoni t'i gatuani në mënyrën shqiptare dhe pashaqoftet. Po përgatisim për ju një nga specialitetet shqiptare me një emër paksa të çuditshëm, pashaqofte. Atëherë unë dua të lidhem pak pikërisht emri zoti Petrit, pse pashaqofte? Po pashaqofte si zakonisht në kohën e Osmanlive, pashallat si ato turqi kanë qenë apo shqiptar, është përgatit kjo dhe kamet ajo emri pasha qofte, se ato pashallarët i kanë hongër këto qoftet edhe kamet emri pasha qofte. Pashallarët të nderuar shikues kanë qenë elita e shoqërisë një herë një kohë, pa dyshim që nuk kanë ngrënë gjithë qka ata, për një i cimasa, ata kanë zgjedhur ushqimin, dhe për derisa ata në ushqimet e tyre të zgjedhura në mënyrën e tyre kanë pasur pikrisht pasha qoftën, sot e kanë të gjithë, është një nga ushqimet me cilat ushqehet pjesa më e madhe shqiptarve, pse mos ta provoni edhe ju? E tash... Po i bëjmë gati për fërgjim, po i gati, për fërgjim, po. Në mjell, në vez, edhe në... Prezde. Në prezde, bukë të rëmuar. Bukë të rëmuar. Këto po duke më bukur edhe pa i fërgueqë. Mirë, kjo nuk do të marrë shumë kohë, besoj? Jo, kjo është më gati, tash do të bëjmë edhe këto, do të akrymë dhe do të fillojmë me pjekjet. Të dashur shikuesi e shoqërimi emisionit Kuzhina Shqiptare, emisione cilat realizohen këtu në Kosovë dhe sillen tek ju përmes TRT Avaz. Ndërkohë që në këto emisione ne përcjellim tek ju disa nga mënyrat se si përgatitet një tradicionalitet shqiptar. Si çdo emision tjetër, edhe në këtë emision kemi zgjedhur një nga ushqimet më të preferuara shqiptare dhe zoti Petrit ka zgjedhur pikrisht pashaqoftet, cilat po ndiqni të gatuhen në këto momente. Ne kemi kaluar nga faza e përgatitjes dhe kemi ardhur te pika kryesore, pika e fërgimit të tyre. Fërgimit po pjekjes apo fërgimit si të. Mirë, atëherë. Ne tash fillojmë. Po. Kjo do të marrë diku 10 minuta ku apo? Jo, kjo tash diku rreth 5 minuta. Po. Kjo do të jetë më vonë. Në t'ja ulim temperaturën tash? Në 100 gradë. Dashur shikues, ju tashmë jeni mësuar me emisionet tona, jeni mësuar se si shkon gjithë procedura e emisionit. Kemi filluar fillimisht zoti Petrit me prezantimin e produkteve që na nevojitën për specialitetin. Pashaqofte. Pashaqofte. Ne gjithashtu treguam edhe historinë e emrit të pashaqofteve. Kjo jashton edhe atë bukurinë e shijes, cilën do ta provojmë pak më vonë. Pa dyshim, unë nuk kam asnjë pikë dyshimi në fakt që do të jetë një nga shijet më të mira që kam provuar. A u preferoni edhe ju ta gatuajnë? Po kjo është një specialitet thjesht dhe mund të përgatitet edhe në përshëpit tonë, shumë lehtë, edhe lehtë edhe mirë, edhe shishme për me hongër. Më tonë mund të përgatitet në përshëpit tonë, ku e pamë, si e pamë edhe në gjithu, nga duhet mish, qep, mëlmesa, magdënuz,
Diçka si çdo shtëpi i posedon kuzhinën e vet. Nuk ka diçka të veçantë dhe mund të përgatitet nëpër shtëpitë tona. Po mu më mërmendje që edhe kjo përgatit nëpër shtëpitë tona. Zakonisht une vetë në shtëpinë time e preferoj shumë, e kemi edhe përgatitet bëren në javë një herë. Po. Ndërkohë që zoti Petrit, e dim që keni mjaftë të njohur në Turqi. Po. Cili do të ishte mesazhi juaj i sonte për ata që po të ndjekin përmes TRT Avaz? Une një përshëndetje, pasi që kam shumë të afërm në Turqi. Kam shumë të afërm, si kam dajt në Turqi. Një mesazhi mi, një përshëndetje për ata gjithë atje ku jam, pasi që ka vite që nuk kam qenë në Turqi, mbi 10 vite. Kam qenë pas lutës, kam qenë në vizit në vitin 2000-2001 dhe prej 2001 nuk kam qenë më në Turqi. Një përshëndetje për dajt edhe për këtë Turqinë atje që jam. E për 10 vite unë besoj që Turqinë do ta gjej shumë mjaft të ndryshe. Është një nga vendet që po përparon hofshëm. Po, si zakonisht, Turqia ka edhe turizmin në nivel të lartë. Turizmi është duke ecë për para dhe shku që Turqia është një vend turistik, i bukur, i këndshëm për ta vizituar. I ka të gjitha me hotele të bukura me sen. E një veçori që në rallë shtete e gjenë është edhe mikpritja e tyre. Ashtu pra. E kanë edhe ata një traditë si kur ne shqiptarë këtu që jemi, edhe ata e kanë një pjesë si ne shqiptarë që dim me bëhat mikpritjen, edhe ata janë... Kemi në gjesh më rinë këtë pitë. Ashtu. Nëse nuk keni provuar mikpritjen shqiptare, të dashur shikues që po shoqëroheni në këto momente me emisionin Kuzhina Shqiptare, juftojmë të gjithve ta vizitoni vendin ton, të vizitoni trojës shqiptare, pos që do të mahniteni me gatime tona, me mënyrën se si ushqejnë shqiptarët, ju do të habiteni po ashtu dhe do të mrekulloheni pa dyshim me bukuritë e trojeve tona e po ashtu edhe me mikpritjen e shqiptarëve. Derisa të pjekët kjo, na do të bëjmë edhe pjatën e... Gati për servim. Për servim, po. Mirë. Pjesa e dekorit gjithmonë është një pjesë e rëndësishme. Të pak të në kove të fundit, po. Dekorimi me fletë të salatës e gjelbër. Po. Kjo është përgatitje për 4 persone. Po. Edhe për atë arsye, ishtojmë 4 fletat të salatës. Gjatë qëndrimi tuaj në përvendet ndryshme, zoti Petrit, keni i provuar pasha qofte përveç në Turqi? Jo, nuk ka, nuk kam nejt në Gjermani, kam nejt në Zvicër, nuk kam as në... Vetëm vetë une kur kam dasht, përgatis diçka kështu për kolegë, për shok atje ku kam nejt, nuk përgatit edhe nuk preferohet atje në përëndim kjo. Me gjitha të, ju thatë prej ndërkomtarve, preferohet këtu në Kosovë? Këtu në Kosovë, pasi që kanë nërë këtu. Një mësuar me shijen e mirë. Shqiptarët duan të hanë mirë të nderuar shikues. Dekori vazhdon me domate. Po, pasi është për 4 persona, atërë, duhet të përgatitim edhe dekorimi të jetë për 4 persona. A është njëjtë procedura e përgatitje si në shtëpi, si në kuzhinë? Ja, përmendoj me gjitha elemente si kjo që në cilën ne ndodhemi pikrisht. Kjo përgatitje duhet të jetë kësisoj, kështu duhet të jetë. Nuk ka mënyrë tjetër. Nuk ka mënyrë tjetër. Mirë po, në për shtëpi ka mundësi që mos të fërgohet në vesë apo në mirë. Dhe më thonë qofte të përgatitëm dhe të pjekëm vetëm në zejtit.
Ndërkohë që unë ju tregoj edhe çfarë po shoh unë në këto momente. Pse na duhet ajka? Edhe kjo shkon për dekorim? Për dekor. Për dekorim, po. Nëse ju po gatuani në për shtëpi tuaja, do të provoni ta gatuani të paktën këtë specialitet. Unë nuk besoj që do të keni kohë për dekorim. Nga gjitha jo aromë e mirë që vije nga përgatitja e ushqimit. E ngati? E 2 minuta kjo do të jetë gati. A e preferoni në tavolinën tuaj, në shtëpin tuaj, ta përgatisni? Si zakonisht kjo tem në shtëpin time përgatitet një herë në javë. Një herë në javë. E kam bashkëshortja i cila përgatit këto qoftet. Me atë recepturën teme që une e kom vënë, dhe përgatit shumë mirë dhe një herë në javë këto i... Do të ti nuk përgatit vetë, me gjitha të një urit e juaja, ja kaloni bashkëshortës. Qashtë. Mirë shumë. Dhe tash nuk kemi probleme, atë ajo përgatit. Në mirë se ti unë besoj. Po, aty është diku. Ajo kërë ti përgatit, unë e ja shumë ma mirë, se veç i përgatit unë. E këto e në gatit është. Jo dhe kjo. Dhe... Servohet. Dua, më falë zotë Petrit, ta këthejm pak, le ta shohin edhe shikus çfarë po bënin këto momente, pse jo. Një, ta largoj. Dashur shikues, kemi arritur tek pjesa kulminante e emisionit. Është pjesa ku ne do të shijojmë gjithçka që është përgatitur për kaq kohë gjatë gjithë emisionit. E sonte, zoti Petrit ka zgjedhur të gatuaj për ne dhe për ju sonte pasha qofte. E pa humbur kohën, do të provojmë dhe do të mundohemi përmes fjalëve për aq sa do të mund të arrijmë të sjellim tek ju edhe shijen e këtij specialiteti. Tash, do të servoj. Pa. Më ndihmë sot me më prish gjithaj dekor në pak. Duke të bukur. Duhet të servohet. Pra, kjo është pjata për 4 persona. Pa. Asi është për 4 persona, duhet të mundohem juve të servojnë me një pjatë kështu të provoni. Pa mirë. Njëherë një kohë, këtë ushqim e kam provuar vetëm pashallaret, ose për ndryshe, elita e shoqërisë së mëhershme. Sot, kam dërën të provoj edhe unë, para juve, një nga tradicionalitetet shqiptare, një nga ushqimet më të mira, që gatuhen ndër shqiptare, gjithashtu përgatitur në mënyrë speciale, sot nga zoti Petrit, Klumshin Duart, ka një shije të mrekullueshme, të jashtëzakonshme. Para se të përmbyllim emisionin, ju rikujtoj që gjatë gjithë kohës kemi gjiruar dhe kemi sjellur emisionin tek ju bashkë me zotin Petrit Gjemollarin, një nga kuzhinierët më të njohur. Para me e gjendit një nga specialitetet më të jashtëzakonshme shqiptare me një shije të mrekullueshme. E përderisa po shikoni, tek po mundojmë të sjell tek ju edhe shijen e këtij tradicionaliteti shqiptare, nëse nuk jeni bindur, atëherë ua preferoni ta gatuani vetë dhe ta shijoni vetë. Përderisa unë vazhdoj me ushqimin, ne do të ndajemi bashkë këtu për të takuar dhe për të lënë takimin e radhës në emisionin tjetër.